Hej som bera mishra prapa dhe me një video tjetër, unë jam Ademi Knej. Bane një like, share, subscribe nëse doni me pale episodat Minecraft, Bed Warset. Kështu që këtu jam me Bavin. Bavi është profesionali Minecraftet, kështu për PvP eksisane. I ka sa vina i kin Hypixel? Nimi e diçka s'di ta. Nimi e diçka. Parzit po ma bane, parzit ma bane, ta mundesh me përmen video që i kom nimi e diçka vina në Hypixel. Të jetë lit me Night Pro. A tash bash pro që t'kom tash. I që më stani tash. Se përmeni. Kështu që esenca e qësojnë është dhe të të kështu që shini tu po që tu ju dolin gold atë Irons atë kësisane. Edhe që tu i keni update atë dhe të të për shemull muni me morë Iron Ignite Forge që apedi është increase the spawn rate of iron dhe me ka iron i me dal ma shpejt ose për shemull ki sharpened swords me pas ma shumë damage, arma juj. Kënej muni mi ble për shambull që të blok sa që bivi që shot të shkua nej për momentin. Mi dis me mar emeralda, zdi shka të dasht me mar. Prish vetin. Edhe zdi shka është puna e që ti ma usit, po so kam bënd di shka mirë ma usit. Në setting sa te ma usit që janë të mbo mirë. Që pinkit për shambull për momentin ju ka thy bedi. Që duhemi me mshel kështu bedin adin që këta zëtërit e juj adin mës me dit që ku hamamin është bedi. Ata për afërsisht e din, po s'ka der që bedin fakt është që tu, po une e kombo që tu ma fort veç mi bo bodal. Mësarani djem gjatë me nu protection për luni Bed Wars. Po, pa protection mës lu. Edhe unë ala nuk jo mësu me bë brigja. Pa këshirë, kur lyshe unë e Skywars e PvP eksisane, s'ka egzistu kjo brigji. Kjo brigji është një sen pak ma i ri që ka dojlë, aden. Me bë kështu brigj shpejt e shpejt. Ua, ko marrë shkollë, për shka ko marrë shkollë? Me shkollë mund është me bë klëq. Nëse jetë rrë për njën qëtë mund është me qita për një blokit o asë me në fa damage. Ja, unë i qita shkollë që tu në bet, adin. Vëna dhe ashtu. A peshe që jëmë të edit lojën, e mërë vlovi jam. Pro play. A e i bardhë ti, i bardhë. Po, që aty kom dek. Ja, i kuj që mund e ti i bardhë. Kur gjës ke pa? Kur gjës ke pa? Adhe ju së mbira kur gjës ke një pa? Kjo një tash? Unë pa tha ma usi së e mi. Së është ma usi i mira bro. Kështu u thy prap. Nuk pa më shot. Nuk pa më shot e po është ma usi. What the hell is this bro? I teka. Kërgjo, kërgjo, une nuk deka, qysh be burë pa si e të nëllë të i dek? A kja e rona, ose bloka me ndropë? Po, që për t'i blejën do bloka, që, na. Që të pagu i qështë, nesë. Family friendly. Ok. Ok, edhe qa është, aha, qa është, dë thëtë, këtë thelbi qësaj lojës? Thelbi i kësaj lojësë që me shku të kundërshtarët edhe mja uprish bedin kundërshtarëve. Ose ndryshe mja uprish shtrotin. Edhe kër ja uprish shtrotin ata së nëbon respawn. Edhe krejt që ashtu janë dhe me këshu 1, 2, 3, 4, 5, disa tima janë. Që për para e kena një timë të shku të baza janë. Po, së në shkanë përshka këse e kena aty bivin, bivin e flutëroj në ajer, po ra akua të poshtë. Për momentin, jena të shku mirë dhe loja për momentin është shumë larkë fitores, po menoj shumë ofër fitores, ose në është edhe larkë kur si dijet që a bjen e nesërmja në Minecraft Bed Wars. Unë jam Ademi Knej. E loj low të evron. Jo, jo, lirë është mund është me vrati, në është asë unë evrajën.
Ai daj dhe për kam. So që jam nu po moti s'kom, s'kom kësishne. Êshtë e sen sa që moti s'kom lua, peden. Shër, une i hi mrena. I hi na mrena. Vroje, vroje. Që e përgat janë. Që Lukasi. E kitut shumë. Lukasi was killed by Ademi Kneja, e pe. Pa, si jom të muj me bo që shtu. Si ma era që shë bo. Au! Ok, shto va mirë. Jo, ka shkën me na prish bedin, unë përvraj vetën, për unë përbori s'pon. Unë për nisë na ka bedi. Na e na white, ha? Mo, s'kom vull! Së përra se s'ta pep. Ok. Ai gjujti vetën, a? Jo, ka shku më bëjnë stinkit, se ka marrë diamant, a ka merë protection edhe kjo. S'ka ma bloka. Pret bëj mine pak. E vrajta. E vrajta. Pa ma tash emeralda. A peshe, kejt fall mine-it tem. Gjetë, normal. Pa ty s'keshim brejt për ka. So normale kjo vlovi, ja? Kjo s'esh normale, për duf ka me blesa ma shumë vull. Qa muj brud, se pa vull kur gjosën pa bojshna. Nis te ka ma shumë blej dhe sush. Pune gjith pi blej, nis te ke ma pak brud, menit bitus te ka jam tursu, what? Brud që ki ma usi o të mbo nervos. Ma usi, kejt fajn e ka ma usi, veç pak touch screen, jo. Ku janë settingsat veç për mouse që janë? Ja, ja, s'paska. S'paska këtu si janë e. Si të verzioni ma i ri, kom haru kejt. Ani unë s'kok shna i mësut pra me qëtë sen, sa din. Sa ne e kom më ndryshe. A din qa veç për ris pak sensin? Përboj që 16, ta është diqy si shpejtë. O, tuja ka obsidian. Obsidian? Duhet ta shtikësishnë me pikeks mi athi. Ma me le. Po ase dina pa, Farnubia, për shek e tune me të mëso. Aha! Shka e të dashti këtu? Shka jem të ju boj. Shka jem të ju boj, jem ka i boj bulli. Qërë zotin, visë qërë zotin. Dy vetë aresht. Diamant. Vision ka bojnë respawn, s'pon killin për betë. Bro, a jem të harru me shtyp space una? Okej, që kjo nice? Ajmë të arru me shtyp space, a zdi që është puna, nashta moti që s'kom lusë, po muj mi prek mirësanet. Po na duen do diamanta. Një zote din që ajam të bo une. E kushje? Jam të bluja. Aha, bluja është të ardha nej. Në mitë ko ka bluja. Zdia me luftu me të. Qyshke? A, alja mitë bluja? Mida, mida. Pësha, pësha. Deli se jo ka den me shku ka paza janë. Qyshke? Caj. Ashtë. Im shova? 14 HP, pa jako! Shaj, shaj, se te më kjeton që den me shu, haj. Pa jako! Shkaj. Kili jem ke, pse ma mure kili? Edhe ke grej, po të me tonë është gjallë. Dhe dhe shka tjetër kështu. Ku shdu kjo vla? A, që kuja? Shto, shto, shto. A, farë bridge i palidje, jetë! O, pështova! O, farë pështimi e bona, o zëtë. Andua, hetë me mu, hetë me mu, kam basë, kam basë. A e patë veç së mbira, farë! A ki diamant, Adam? Po, dy. Mba, zëtë në nëndër qësë? Jo. Pas kam bra, pa. Adam, a dënë me po të ndërtu kullë në i këllë. Së më kanë vra, po... Qërë Adam? Deka. Qërë? Apo, kikë si spit.
E mërë drogirash për merë spida. O, rash, kosh, për me dek. O, par kloqi, final që t'këtu kira! O, okej. Qyni t'jam, piqa t'yshit, karo që tu në ledders, edhe në ledders kur t'bjen, nuk ka në damage, që t'ju kalzën edhe ademi se qysh bot kjo, që për shamu laje që tu... A të t'api potion? A të t'api një potion ndërta dhe te? Aj? Po s'kom kësishne për me ndërtu. Që t'i dropi, që t'i dropi, mbas, mbas. Që, po blej. Ajde. Qyni t'jam edhe ademi kur t'ju bot. Ademi t'i dorën adem për me kliku, shpej, dredhe dorën edhe kliku. Dredhe, përgoj muskëtin edhe dredhe dorën. Edhe nesja dredhe dorën edhe kliko. Dredhe dorën, kliko. Dredhe edhe veç kliko dorën. S'pa ban! Të e dridh jam! Shtëngon muskëtin shumë edhe janis të e dridh. Aaa, gjitër klik, a ke po, apo komaru që shbot, komaru që shbot. Shtëngon njerë dorën edhe nesja të e dridh. Vish afro afro ma unë. S'pa muj, s'pa muj, jam plak mo, jam kon 10-12. Ki muskla t'i ka tjetë. S'ki atë. Që po i shkoj unë e grejt, pësh. Pa e bo qatë klatë gjdjem se lo. Po unë e ketë ma usin, jam t'u e dridh, jo veç. Po, po t'ajmen. Qa kjo puna, bro, u mita t'u dek. Në gjithë në me bow. Qëta kanë diamond armor, atëm do të më rujtë pak. Qëta kanë bow, diamond armor, janë annoying. O, kur gjësë në bëjnë? Qësë janë të portvit që janë annoying. Fanë gjyre janë, fanë gjyre janë. Grej, grej. Kako në kesh, ba? Keshim bashk krejt plasa. Mshele gojen, mshele gojen. Duhet me bo një counter aty sa her kom dek. A din sa palidhje jom të dek. Nashta që jom i fokusum për me folje, jo për me lua, pëdin. A që lojnë e parë nuk dek shabe qatë shumë që e bonëm si test, apo man men? Po po. Kicked by. Më kanë bo kick pi serveri, qa që i fort? Bombe? Po? Oooo... Okej, viç gamin tam tash e ki. Unë pashe me klip kështu. Qysh veç gamin tam? Basit ka bo kick, sun hinë mund, qoj. A po, hajt kryja ti, të shofëm qa po bohet. Për momentin bivjo të i morë diamantat e ti të rëkujem do këtë, po? O të ble mola, o të ble gërshoj, o të ble protection, me siguri. Këtë sanet pile për siguri me një qest, tjetë të shko o të bo, o të shku në mes. Jo, krejtë. Oh, okej. Wow. Shumë me bow annoying. Shka s'pe mërë edhe ti një bow. Po t'u në pëtës, t'ana ka dhe stop. Okej, një jitter click fantastik dhe i hynë brenda në bas dhe gjunë jashtë bazës. I met edhe njëri dhe këtë e bën shumë love dhe gjunë jashtë bazës, bivi! Që që kanë obsidian? Kanë obsidian, kundrështore ka obsidian në bedin e tyre dhe prandaj për këtë arsye bivi nuk mundi t'ja prisht e bedin për shkak se kishin obsidian në bed. Dhe tani... 16 emeralda në inventorin e ti, bivi e mërë dhe emeraldin e 20 dhe tani e shohim bivin duke shkuar ka aqua, jo ka i bardhe. A, ka i zivi, jo s'pëdi, ti ku për shkor, po ku o të shku s'pëdi. Ja, pra, është të shku të këtë Pokemoni bardhë.
Dhe për momentin ka hyrë në bazën ton, aty ku ishte edhe Ademi Knej lojën e kalume, po tani më nuk është për shkak se Ademi Knej ka marrë 3 kartonat të gjelbërt të verdhë dhe prandaj është larguar nga loja. Jena këtu në stadiumin e Rio de Janeiro. Ka përdusha, më me oprish veten. Mun, mërë një Diamond Pickaxe një 15 sekunda të zgatë, nuk të zgatë shumë. Jo, 15 sekunda shumë është. Po marrë dhe ase, më bo ma shpejt me bo majnë. Qëta shpejt, më libri dora. E pim një mollë. E hajmë një potion. Edhe ju shkojmë përsh. Vazhdo në ndeshja tjetër. 2 vs 1. Bivi ka hunger potion, është me një gjendje katastrofale. Nuk e dim se a mund do t'ja doli. Ishte shumë afër vdekjes. Po, ja doli të shpëtoj. Ja doli të shpëtoj. Shpëtoj dhe tani shkon në sulëm për sëri. Mundon ta gjun kundështarin jashtë bazës, po në fakt e vrau dhe tani kundështari i dytë. Por kundështari tjetër ai pore që e vrau pak më parë që e kem parë, është bërë revive dhe prandaj nuk ja doli edhe kësaj herë për të shkatruar bedin. Tani shkojmë në raundin e tret, dhe thët është një fight ku Bivin e zë panika për momentin, nuk e dim se qa është duke bërë, në fakt e dim se qa është duke bërë. Bivi, kam bed. What? O, jëm bët destroyed se ka i këta i meri. Tani as kundështari e as Bivi nuk kanë bet. Për shkak se shkoj Tajmiri dhe asnjëri nga ta nuk ka bet. Tani Bivi është me një pozit pak si të keqe këtu në stadionin e Barcelonës kundër Real Madridit. Sezona e kaluar ishte shumë ndryshe nga kjo sezon për shkak se lojën e parë Bivi e fitoi kundër Barcelonës dhe Real Madridit. Të dyjat ekipet së bashku ishin kundër vetëm Bivit. Dhe thët ishte një betejë ekstrem e madhe mes 22 vetëve dhe njërit. Dhe Bivi u kthye në Kosovë me fitore, po kësaj herë do e shofëm sa do kthehet me fitore, apo me gishtë angoj, apo me qa. Bivi vjen këtu, Bivi, what, tenton tentoj të largon të kundërshtarin nga mapa, Bivi vjen me shigjet, Bivi menon që është Robin Hoodi, dhe Robin Hoodi tim shepët. Bivi tani tenton të bëj një barekat më doket, nuk jam i sigur se qëfar jam duke parë këtu, Bivi është më shefur me një birë të madhe ku... Bivi, e vret njëri ndërsa tjetëri e vret atë, ishte një betej shumë e mirë, kthehemi me gjysë fitore në Kosovë. Okej, dhe tani i kthehemi me rundën e dytë, Ademi Knej dhe Bivi. Ja ku e kemi Bivin është një teddy bear ose ndryshe, arush i pu, zdi një arush është, po far arushin nuk e di se qa është. Që shëndalin vërtë, që? Hop, dullin vërtë. Wow, i dulën vesht, wow, oj, eki vesht, what? A ja arush, apo? Jo, nuk arush, di qka është. Arush. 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 A bum këla kakat. A bum këla kakat. A bum këla kakat. A bum këla kakat. Sërda. Dhe ma haramit
torturu mizat. Ja. Dhe i kom dzon një miz në shisha dhe ja kom shet ka pokin. 3, 2, 1. Dhe tani fillojmë. Da bum kalakaka. Farpingi. Da bum kalakaka. Rosh. A, nup. Kina i blok me mdojnë. A, ja. Na që to për ta jap. Që bëjnë ajo. Që jemë në gold digger. Lame bubrish, lame bubrish. Deka. Oh, oh, ketchup una, Adam. Orange-a kana vjen. Msy. Kebe. O, më gjujti! E vrava, e vrava. Unë vishim të e vrava vetën, që ajo problemi. Morë që i tem blokat! Tem pik blokis kam. Të gjutë të më ndima. Heroi im. Ja, ja, këtu jam, këtu jam. O, të na, të shku. O, Adem, s'kom blok, a o t'jall. Na prish i betë. Në të ardhë me dnimu, kishëm dekam. Dhe në bo skip që t'joja, qysh? Apo him? Po him, po him me kry. Se na shtë e bojna na i klatë që të na thëjnë. Ua, sa të fort Minecraft. Imagine me kontraharder Minecraft. Imagine mos me pas jetë heq. Jo prisham vetin, jo prisham vetin. Ma ime dhe njonit me kontra. Ka dole sa dhe blu është aty? Blu ja që kua? Jo di. Ka dole, ka dole, ka armor. O adem. Shito, shito. Ka po klet. E gjujta? Po më zhelja gujen. Ajde shto afer dyti ma ime fanë. Se këtu buhet split, kërë janë dytë offer generatorit, a edhe nga ta. Wow, okej. Blue ja të ardhë! Këtë në basë, këtë në basë. U mukët! U mos shkop. Jardhë dhe teammate-i, o, supona Allah, supona Allah. U shkoj teammate-i. Dhe ja shikus të dashur, jemi duke shikuar. Bivin tani, Bivi vjen me klaçin e dytë në stadionin e Istanbulit dhe shumë tek Istanbulit ashtë di zojsham me shkodi ka njark, po ja pra, shiru zë dashur, Bivi është me një villager dhe bluja, ka dasht martë e ti, ka ra poshtë ka tek, akua, akua. Redi është duke shkuar tek baza e Great. Dërsa Great. Ah, okej. Dizhjusën të më bërë në mbëg. Pashin diva të shka tjetë. Ja, ku i kena Bivin. La Biven zi. Ua, kamera largohet nga Bivi. Kamera, ja, pra Bivi është duke leftuar si Just Born. Dhe Bivi dhe Ademi Knej janë takuar për herë të parë në këtë loj para një apo dy viti. Dhe ja ku janë për sëri. Shekje, shekje. Klash, klash, klashit. Ta thej. Aqua kam bërë mu target. Qëta është për shkoj push Aqua-s, të më bërë në komentator. Tani Bivi është duke shkuar push Aqua-s dhe Ademi Knej është komentator dhe për momentin
Një zot e di se çfarë duke bër Bibi është po është duke shkuar tek Aqua është bër Bridge-a, ja si që shini atë bë flex që i ka gishtat të shpejta. Wow, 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 Bivi, një shkatrim bedit easy tek Aqua, përshkak se Aqua nuk ishte në bazën e vetë. Dhe ja pra se shikus të dashur se pse duheni të jeni në bazë një herë për gjithmonë. Dhe si që pat Bivi e bëri një jump superior aty me vull dhe ladder. Ishte një flex i madh nga ai. Bivi hin mrena për të marrë, hin në generator për të marrë iron për të blerë vull dhe tani jemi duke e parë se që është duke bërë është u shku sulëm tek bluja, po, është duke shkuar tek bluja dhe ja pra është këtë zëdashur se jemi në stadiumin e Real Madridit dhe bluja nuk e vreti do të Bivi me një sneaky peeky move hin brenda dhe ja shkatron bedin, wow! Kjo ishte një gjë e papar. Ja shihni se qa bën bluja. I prishet ke disponimi, Bivi e ka mrapa blun. E gjujtin i blun tok e ka edhe një blu, e ka edhe një kundeshtar. Tani Bivi është me një pëzit shumë të keqe, por Bivi e mposht dhe kundeshtarin tjetër. Bivi e mposht dhe kundeshtarin tjetër, një mega klaq. Dy shkatrim bedesh dhe plot vrasje. Tani Bivi shkon në mes dhe në mes e she të kuqen. A se ke pa të kuqina? Ja. Wow. A din që shkeni kalimu me njoni tjetre. Wow, Bivi një performancë të mahnitshme. Me TNT, a ke me TNT, a me qa ke qa? Me Fireball. Bivi e shkatron edhe një me tjetër. Dhe ja pra shiku se tashur, Bivi është duke luftuar me të kuqin, të dytë shumë lovë dhe Bivi e vret dhe të kuqin. Tre shkatrim bedesh dhe plot vrasje nga Bivi. Fitum? Yes. For real, fitum? Yes. Dhe ja, pra shikos të dashur, jemi në lojën e tretë për këtë sezon dhe Ademi shkon që ku ki vull, ose që të bëj shtresën e parë, atë jam ty, atë të bëj shtresën e parë. Që shdush, hajde marrë shtu edhe një gold dhe, s'ke bra. Më fillem start gjatherin generator, dhe i sa t'i bën 2 gold, që t'ar s'mundesh me bjetin ti, po re edhe pak pa na mundesh. Më ndja ku mund. Nena, actually, dhe të shkë. Hajde, adhe një gold. Okej. Wow, ledër s'kom ble pa doshë. Ka prisha veden? Ku, sa lagi. Jam dead. E ki tjetrin? E dijetëm, ljek. Që ku ka ardhë? Mund të mëndu që s'ka rruga ndena. A mon e vranë, hajde, Ademi kunder jelloj. Kam besim në ty, Adem. Nuk s'ka ati besimi shumë. Këta nuk kanë besu të ne, këta nuk kanë besu që a thëmë, këta nuk kanë besu bine, kom ble leder o zoti madhë. Okej, deki. Kanë gjek healin ty. Nice, Adem e ki vra. Oh my god, e kam vra, wow! Ladder, së fëllima. Së pëse. Na mere edhe që ato. Saki. Edhe ishkem blus. Ku oblë, ha? Auto e bo shtrotin tash. Që një qes shkollat. Okej, bo në fella më.
Preta ai mă bori spam, preta Luna. Bună, bro. Wow! Vrojta, po e kohale ti mejtin të i bo kem. Që më sotu në ardhë? Aha! Vrova, vrova. E vrova, ma vën. Oh, e ki vrova, a dem. Në ekstrem i furt. Holy, s'ma mërmende që ki me vrova. Më më gjatë dhona e vrova të vetë besim. Nese, besim ty se. Veç pa, ka deke ti a qa? Jo, jo, jo. E përshka u që dite, zdia e vrejt e bedina ka presh? Po, e di, bedina ka presh, po me ndoha që ka me të bro. A, e mara adin farë gjitër klikër si kam bo. Ku përshkem tash? Hajde, sëndaj ka blu ja dhe kaloje vision e plus që ja kam bo. Qa të jam? Veç pa, blu, krejt kan dek, krejt blu ja ta? Po, po. Waaa, wow, s'po mu i mbledhër me një. Ani unë po blej ti e në ti vlovi jam. Ta është blej qka të dush. Se një hardek edhe faq. Jo s'po mbon me blej ti e në ti, what? Në gold. E ka e të shku vlovi jam? Mid. Unë kom gold, ama si kom 5. Edhe unë sot shkova me blje buka, mo. Si pata si ta të cënda, mo, mo, të vetë. Aj, me baci, ja bon për dhejt. Oho, kështu shku ahiret. Ka dole, mu si shko kush. A e shku ti? Qështu jam, qënd të majtë. Shamë. Hajde për. Aha, grej! Bish pi është. O që shkove nalë? Me fireball. E vrava. A, dherë sa erë dhe unë nalë ti e vrava. Tjetërin e kja ty? Thak. Më të deka. Që une i tash i kloqi. Ky ma nup se unë më rkuka! E vrajte. Gjigjis. Moti s'ke në lidjen për qatan. U kry videoja. Bye.